Është në rregull mikrofoni Arditit, në rregull, po, okay. Pra, çdo vit ka më pak emigrant, të cilët vinë dhe votojnë në zgjedhje sidomos lokale. Ky është trendi. Dhe deri në vitin 2015, që është testimi fundi që kemi parë, ka qenë një shifër e cila në Himar ndahej gjithuajse gjysmë për gjysmë. Zgjedhjet e fundit ne pam që ishte numri dy fish më i lartë i emigrantëve që kanë ardhur ndonjëherë në zgjedhjen e Himar, ndërkohë që trendi është në rënje në gjithë bashkitë e tjera. E dyta që pam është që numri i emigrantëve të ardhur që votojnë ka rritur me 62% më shumë se njësia administrative Lukol në numrin e votuesve në njësinë administrative Himar. Dhe për më tepër, ka rritur votat e qendrave të votimit të Himarës fshat, që është bastioni i Belerit dhe i Belerisëve, dhe të Dhërmiut, të fshatit Dhërmit, të lagjes Dhërmit të fshatit Dhërmi, pra jo të Gjilekës edhe të Kondraqit, ku Dhërmiu po ashtu merr shumë vota Beleri. Pra, çfarë pam në zgjedhjet e fundit, në të cilat kandidati përballë ishte non grata, nuk lejohej as të shkonte në Greqi. Nuk ka nevojë të shkosh vetë me autobus për të marrë njerëz, të shkojnë struktura dhe bëjtë për ty. Shkon bën fushat. Po ne pam që kemi pasur pra dy fish numri më të lartë, ndërkohë që në gjitha dhe vendet tjera është me rënje në nivel 50%. Kemi 4 herë më shumë, pra nëse të shojmë në analogji, dhe janë të gjitha të përqendruara në qendrat e votimit që janë bastione të Belerit. Kjo tregon se një kandidat nuk mund t'i marrë kaq shumë, se s'ka marrë kur. Ndërkohë që në rastin konkret është e qartë që ka pasur një mbështetje strukturore shtetërore greke. Prandaj ajo shifra 800 plus nuk matet, sepse nga ata 7000 që janë banor ka njerëz që zvotojnë. Nga ata 7000 që janë banor ka njerëz cilët nuk dalin në zgjedhje. Në analizën që bëjmë nesër, për zgjedhjet e ardhshme, prapë është e pamjaftueshme, Jonida.